Të nderuar përfaqësues të medias, dashur bashkëqytetar, në përfundim të mbledhjes grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dua të ndaj me ju qëndrimin e grupit parlamentar lidhur me vendimin e djeshëm politik të urdhruar drejt për drejt nga Edi Rama në seancën plenare të datës 12 shtator 2024 dhe të shkruar dhe të shpallur ditën e djeshme nga një trup gjyqësore e gjykatës së apelit të juridiksionit përgjithshëm. Për ne, vendimi djeshëm gjyqësor nuk është as më shumë dhe as më pak, por një akt i mirëfillt politik, hakmarrje e grupeve kriminale nda një deputetit të opozitës që ka patur guximin t'i drejtoj gishtin lidhjeve me skrimit organizuar dhe pushtetit të kriminalizuar të Edi Ramës. Ervin Saljani është dënuar nga gjykata sepse i vllai i ministrit brendshëm të Edi Ramës, Geron Xhafa, që shëtiste i lirë edhe pse ishte i dënuar me një vendim gjyqësor të formës prerë për trafik ndërkombëtar narkotikësh, shkoi në burg. Dhe hakmarrja politike e kthyer në vendime gjykatash i jep më shumëti dhe më miri atë që ne kemi thënë prej kohësh, që tashmë në Shqipëri, edhe pse ne jemi një vend antar i NATO-s, edhe pse jemi vend kandidat për Mbashkimin Evropian, nuk ka shtet ligjor, nuk ka demokraci. Qëndrimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike është që ndaj kësaj padrejtësie ne nuk duhet të pajtohemi. Ne nuk duhet të nënshtrohemi. E për këtë arsye, qëndrimi unanim i të gjithë kolegëve të grupit parlamentar ka qenë kërkesa drejtuar kolegut tonë Ervin Saljani që të mos e zbatoj vendimin politik të Edi Ramës të firmosur nga tre gjyqtarë të gjykatës së apelit. Vendimi unanim i grupit parlamentar ka qenë që është detyra jonë e gjithë grupit parlamentar, sepse ky nuk është rast individual i Ervin Saljanit. Sot është dënuar çdo antar i grupit parlamentar të PD-s, sot është dënuar çdo antar i Partisë Demokratike, sot është dënuar çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë që ka vendosur të jetojë në këtë vend dhe të luftojë për më të mirën për veten dhe familjen e tij. Prandaj dhe grupi në mënyrë unanime sugjeroi nguimin pa afat dhe pa ndërprerje të gjithë deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në selinë e Partisë Demokratike. Padyshim që ky ishte vendimi politik i grupit. Por krahas vendimit politik grupit, në këtë rast ne jemi të detyruar të respektojmë vendimin personal të deputetit Ervin Saljani, i cili ka vendosur që me të keqen të përballet edhe me koston e të shkuarit në mënyrë të padrejtë, pa ligj, pa prova në burgun politik që i ka caktuar Edi Rama. Dhe kjo sakrificë e kolegut Saljani, që është në fakt sakrificë në emër të çdo demokrati dhe të çdo qytetari të ndershëm të këtij vendi, do duhet të shërbej si këmban alarmi për cilin do prej nesh. Se kur një deputet i opozitës, pa ligj, pa prova, çohet në burg si shenjë hakmarrje personale e Edi Ramës dhe Fatmir Xhafës, rreziku është në derën e çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë.
Me vendimin e djeshëm nuk ka rënd vetëm shteti ligjor. Me vendimin e djeshëm nuk është goditur vetëm opozita. Me vendimin e djeshëm rreziku për secilin prej nesh që kemi vendosur të qëndrojmë përballë Edi Ramës bashkë me krimin e tij të organizuar është përpara syve tanë. Ne e respektojmë vendimin e kolegut Saljani, duke konfirmuar që së bashku me grupin edhe kolegu Saljani konsideron pa drejtësi vendimin politik të gjykatës së apelit, mirë po fakti që ligjërisht ai vendim është në fuqi, edhe pse efektet nuk mund t'i prolloj ndaj mandatit të një deputeti pa u mbledhur Këshilli Rregullores të Mandateve, pa u autorizuar arresti i një deputeti, siç urdhëron kushtetuta, pa u lejuar që të zbardhet vendimi i gjykatës dim arsyet që i ka shkruar Edi Rama e që do firmosin qyqarët gjyqtar të gjykatës së apelit, pa i dhënë mundësi të bëj rekurs në gjykatën e lartë, pa i dhënë mundësi të kërkoj pezullimin e ekzekutimit vendimit në gjykatën e lartë. Në këtë kuptim, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, duke respektuar e përsëris qëndrimin personal, por dhe politik, të zyrtarit Partisë Demokratike, deputetit Kuvendit të Shqipërisë, përfaqësuesit qytetarëve zotit Saljani, ka vendosur atë që në fakt është vendimarrje politike e grupit, që nga ky moment me burgosjen politike të deputetëve të opozitës nuk ka për të patur asnjë marrëdhënie normale institucionale me shumicën e komanduar nga Edi Rama në kuvendin e Shqipërisë. Mbështet plotësisht thirrjen e kryesisë partisë për të përshkallëzuar aksionin politik duke nisur nga data 6 tetor 2024 me protestën e thirrur dje nga kryesia dhe që pritet konfirmohet nga një mbledhje afërt e Këshillit Kombëtar dhe vijimin e rezistencës dhe përballjes së bashku me qytetarët në çdo rrugë, në çdo lagje dhe në çdo shesh të Shqipërisë. Kjo nuk është betejë që ne demokratët e bëjmë për partinë. Kjo është një betejë që ne demokratët e bëjmë më së pari për Shqipërinë. Në një regjim ku çohet në burg për 34 vite nuk ka ndodhur kur një deputet përfaqësues i qytetarëve për një vepër penale që jo vetëm nuk e ka kryer, por nuk ekziston si e tillë nga ligji. Dhe nga ana tjetër, ish ministra e jashtme krahu i djathtë Edi Ramës vazhdon të shëtisë e lirë, madje Edi Rama merr vendim politik në kuvendin e Shqipërisë për të mos e dorëzuar përpara gjykatës kushtetuese, do duhet na ndërgjesoj të gjithëve se këto janë momente të vështira jo për Partinë Demokratike, jo për opozitën, por momente të vështira për Shqipërinë dhe për çdo shqiptar. Këto ishin diskutimet dhe vendimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dua edhe njëherë të konfirmoj mbështetjen e plotë për kolegun Ervin Saljani për vendimin e tij për të bërë këtë sakrificë që do duhet shërbej si ndërgjegjësim për çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë dhe siguroi Edi Ramën që me burgosjen politike të Ervin Saljanit jo vetëm nuk tromb askënd në këtë godinë, por na jep edhe më shumë forcë se ajo që kemi bërë deri tani është e pamjaftueshme për të përballur me mostrën politike që shqiptarët kanë parë gjatë këtyre viteve.
Ardit Hoxha Renews. Për të kuptuar ndoshta më mirë atë që juve deklaruat sa i takon marrëdhënieve që do të keni me parlamentin, do të ketë një rikthim të kaosit që ne kemi parë në fund të 2023 dhe në fillim të 2024-s, apo një bojkot të parlamentit nga grupi parlamentar Partisë Demokratike? Këto dha shikoni në ditët në vijim, pa diskutim që ne kemi marë vendimin se çfarë do duhet bërë, por kini parasysh që në momentin që kuvendi i Shqipërisë gris dy herë brenda një jave kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, një herë për dënuar pa ligj një deputet të opozitës dhe një herë tjetër në kundërshtim me vendimet e gjykatës kushtetuese për të mbrojtur politikisht Olta Gjatshkën, ai parlament ka është vetë mbyllur. Ka humbur misionin për cilët shqiptarët na kanë çuar në atë sallë. Nuk na kanë çuar shqiptarët në atë sallë që deputetin e opozitës pa ligj dhe pa prova për një vepër penale që nuk ekziston ta çosh në burg, ndërsa ato që e ke për burg t'i japësh imunitet politik me karton të kuq ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese. Prandaj këto dy vendime në ekstrem me njëra tjetrën e kanë përcaktuar vetë fatin e kuvendit të Shqipërisë. Zoti Bardi Osman Stafa, News 24. Në fakt, ditën e sotme tek sa zoti Saliani ka lajmëruar që do të jetë në orën 17 në drejtorinë e Tiranës, disa mesazhe janë duke shëtitur në fakt në mbështetjes së Partisë Demokratike, ku kërkohet të jetë pranishëm përpara drejtorisë së policisë. Është një protestë organizuar nga Partia Demokratike dhe mosbindja civile mund të nisë sot. Ju besoj e keni të qartë që solidariteti jo vetëm nga demokratët, dhe dua t'ju siguroj për këtë, po nga çdo qytetar i ndershëm i Shqipërisë, nga socialistët e ndershëm që nuk pajtohen me padrejtësinë, ka qenë në nivelet maksimale. Prandaj dhe Edi Rama u detyrua të merrte autorsinë pa u fshehur për vendimin e gjykatës apelit. E kishte paralajmëruar dhe ju ftoi ta transmetoni. Në seancën e datës 12 shtator, pa u mbledhur gjykata e apelit, e shpalli vendimin në atë seancë. Ju drejtua me emër dhe mbi emër, dhe i tha do shkosh në burg. Pra është vendim i tij, dhe nuk u fshe as dje. Ky që nuk komenton, e keni dëgjuar ju si thot kur i shkojnë ministrat dhe ish-ministrat e tij dhe deputetët për korrupsion? Nuk komentoj vendimet e gjykatës, ndërsa për dënimin pa ligj një deputeti të opozitës, jo vetëm komenton të vendimet e gjykatës, po merte dhe autorsin, pa u fshehur, ndaj vendimit. Prandaj nuk e vë në diskutim që pa tjetër antarët Partisë Demokratike mund kemë bërë thirrje për ta mbështetur dhe për ta shoqëruar në këtë moment deputetin Ervin Saljani. Në 6 tetor keni lajmëruar atë që konsiderohet si aksion i fort opozitar, i lindur edhe në fillim sesionit parlamentar, por edhe pas vendimit gjykatës së apelit. Cilat janë kërkesat tuaja të Partisë Demokratike, zoti Bardi?